personalisht jam kuadër e Universitetit Zagrebit, që kum doktoru në Zagreb, unë jam unë në nimi i tjerë që ka dhe më të mirë se unë, edhe ka mjaft Kosova, Shqipëria, njerëz. Kjo dëshmon edhe në universitetet ndryshme të botës, gati s'ka në universitetet në botë që s'ka shqiptar, doktorat shkencë, po gjithë këta i kanë largu vetë këta që në morë me politikë, si të mos këto 30 vjetë e fundit. Kure analizan që në Shqipëri dhe në Kosovë janë mbi 60 universitete, produktet e tyne nuk po tregojnë kur fa rezultatës. Kështu që ajo është pasqyrja e kualitetit edhe i nivelit të inteligencës. Fondis fundit, Aristoteli ka thonë, digniteti nuk matet me titull që i zotron profesor, doktor, akademik, president, po me vedijen që e meriton edhe dinë si vepron. Vetë jemi shkaktar. Kërkushta ka faj. Vetë jemi shkaktar. Tra profesori, në anë atë kohë, unë kur jem registru në fakultet, edhe profesori ndjerë pas ndjesë Mark Krasniqi akademik, edhe a im ka legjerua serbokratisht, mirë po, kena pas ambicien për me mri diqka, edhe kemi mri, mirë po, tash nuk po shoh kur gjo. Arsimi po, notën matë mire ka dhon Pisa. Oshtë, për fatë keqë, është shumë, është e ullët edhe, sidomos presioni i këtyne sindikatave, sidomos sindikata arsimit, ne e din të kalume që shka qenë arsimi, një, e dyta, një arsimtar, mësus, profesor në Kosovë, mundet më pagu 500 euro ndoshta, po mundet i meriton 1000, ose mundet më pagu 500 euro, po si meriton as 200. Për fatë keqë që një pjesë e madhe mësë më dhanëzve tonë, halajan me atë mensin e komunizmit, shkojnë, i ushtrojnë dhunë, e kanë atë mensin e të kalumës. Me në përgjithsi, për posë ministrisë edhe drejtorive komunale, edhe objekte shkollore se janë kërkon. Paj mas parit për shumë arsimtarët nuk janë të knaqër me pagesat. Dhe aty do më thonë staton me vetë arsyen që njerëzit nuk janë të knaqër, tani edhe puna bëhet shkele shkohë. Besa besa është ka ndikua dhe këto rjetë sociale shumë që shpenzojnë shumë kohë të rritë, po shpenzojnë në të moqmi të lirë më të rritë. Zivë allojë, vishë mu i metrë. Prej sa e notat? Sa të kishe? Po jo, prej sa dhe në sa. Prej një dherin 5, përsham. Prej një dherin 5, 3 minus. Cili po mendan që është shkaktari që po dalim dëtë në Pisa? Ka shumë shkaktar, nuk është vesh një. Prej mënyrës se si ndërtohet, si mdanja, dherin mënyrën si mbarohet, si konceptohet, nuk është vesh një shkaktar. Se profesorët këtë i kanë fojët. Arsimtorë, profesorët i kanë fojët. Se? Nuk jënë nivel. Nuk jënë nivel të arsimit, që ajo është, kyqë. Ti e rësë di. E mëzënset? Kyqë për internet, gjithonë në lupër në internet, qysh? Në internet, në telefona, që të i kanë prinsë më sunë. Shumë fandejë. Kyqë. Faj, jo bashkë njërë. Jo bashkë njërë. Dikë të treshit. 3.5 atë dikon. Shumë dopt, valla shumë dopt, se o njës keqë, o shumë shtirë për më ardhë atje ku duhet. Ka ku prasi se nuk ka pasë, interesant për shemëll, ne kemi pasë edhe modelin përën, se si ka funksionu, kemi pasë edhe njerës të arsimtarët, njerës që në marë më arsim, ka pasë shumë djetë me bardu në qatë pikpamje, por erdhen, që po mduket dunin jashtë aty në rrugëvore dhe kështu që shdi, është shumë dopt. Unë vetë këmë qenë profesor në gjimnaz një 10 vjetë, në zonësin që kemë qitë në anë vitin e 4 gjimnaz me 6 lëndë profesional letemi në diplomës, sënë të ashtyn me qëta magjistra automatikisht. Prej atyne edhe shumë interesant se në zëndësit e mirë që i kumë pas, në nësëp kanë shku në mjekësi, në teknik, ekonomik, juridik. Në zëndësit e dëptë janë shku në arsim. Tash qëta janë mësusat e kësaj gjënë. Që përdole më dëptë në testin Pisa? Jo, shqo, nuk punohet, nuk ka sistem. A këton, nuk thomë që nuk janë më të meqem se sa në zëndësit e mirë se na. Shumë ju jeni shumë më të meqem tash.
po nuk keni sistem pune. Arsimin Kosovë vlerësoj me një notë numër apo? Pinishtë dhe në 10 për shambull dhe vlerësoj 6. Të profesor se lejojnë me... Gjithë shka lejojnë veç për me kryu sa ma shpejt orën e mësimit.